Me reshjet e shiut është rikthyer edhe frika për rrëshqitje të tjera të gurëve nga Kalaja Mesjetare Lezhës. Disa masivë gurësh po kërcënojnë seriozisht jetën e qytetarëve, ndërsa autoritetet nuk kanë marrë ende asnjë mas. Banorët tregojnë fenomenin e nisur 4 vite më parë, i cili duket se tashmë nuk ka të ndalur. Koha e prish shinat për dhjetë e prishin, se ka fillu me mëse pas bazë ma, pasaj, dhe sa ka livizja për shumë, një piesë e muri dhe tje, ajo është të raha, ajo është nuk zgjat shumë. Po të rëzot një muri për shumë, me qanë të kalu kush makinat, tu mund të rëzikojnë një bje makinës edhe aksidente dohet edhe njëriu që është i gra makinës. Edhe njerëzit që mund të kenë bakti, se këtu është lagje mi fjalë sipër qytetit, me vërtetë është lagje qytetit, po mahen edhe bakti. E nërhy ka disa kavë, edhe ka vite që është vuajë kavë, një kavë çeliku të trash, qoja për më maj si blok, me rujt si konstruksion për mos prishet si mur, bëhet fjalë me rujt si kala. Një vit rrezikuar sepse ka gurëzë mbyllë që mund të rrshqasin, edhe godasin edhe makina bile për njerëzit. Kjo ka shumë kohë, se si ashem kjo ana këtë të kafut këtë. Mund të ketë Nuk ka pjerësi të madhe, në lohet ajo, se Kalaja nuk ka gurë shumë të mëdhej, ajo muaj. Nërhyje për qeshtin e Kalasi herë, kërësoj, ato ajo dhe zikon më shumë këtë, sa është ashtë monument kulturit. Kjo nuk ka stresërua të në 78-in, nuk ka barë sërin. 78-in, se hoshin forcen nga Kalaja edhe kalun për memoriali Skënderbeut. Specialisti i trashëgimisë kulturore për Lezhën, Ndet Margjoni, thotë se rrëshqitja e gurëve mund të rezultojë fatale për këta banorë. Ai bëri me dije se do të ketë një rishikim të projektit për shkak se Kalaja u prek nga tërmeti. Ndjen të rrezikuar, mund të rrëshqasë në një blok i madh disa tonësh, edhe mund t'i dëmtojë, pra mund të... Rrëshqitja mund të rezultojë shumë fatale. Ati muri është bërë projekti, është miratuar, por duke qenë se e preku dhe tërmeti në atë kohë, kalan, ky projekt duhet të ri miratuar. Dhe mendoj që muri të restaurohet në kuadrin e restaurimit madhë përgjithshëm, që do i bëhet edhe kështjellës Lezhës, sepse është një ndër objektet e prekura nga tërmeti i 2019-ës. Dhe rreziku është i përhershëm gjatë rreshjeve, rreziku i shembjes, i shembjes i segmenteve me fjalë të caktuara, pasi muri ka një shtresë të madhe dheu, e cila kur ngopet me ujë sigurisht që shtyn paretin e jashtëm dhe rrëzon atë. Shembja e mureve të Kalasë dhe rrëshqitja e gurëve rreth saj janë një fenomen që përsëritet sa herë ka rreshje shiu. Ndërhyrjet e bëra kanë evituar rrëzimin e mureve që janë prekur nga shembja, por jo eliminimin e tyre.